Të dashur miq, sot në podcast, në këtë episod, kemi ftuar Shkeqi Muçën, kampion si letar, kampion si trajner, 4 herë me Tiranën apo edhe me Dinamon. Kam kënaqësinë edhe dua ta falenderoj nga zemra që ke gjetë mundësinë që jemi për të ardhur. Falenderoj shumë, Nero. Ne kemi vite që jemi miq e shok. Të misi e kemi krijuar, që kur luanin futbol, domethënë, pavarësisht që luanin në dy ekipe që ishin rival, ne kemi qenë miq të mirë, shok të mirë dhe kemi ruajtur këtë dhe kjo më kënaq shumë, domethënë. Pastaj tjerat këtë thash edhe me Mirelin për njerëzit që kujtojnë pa edhe këtë për këtë lloj brezash nga dy palët ose nga dy krahat, nga dy fronte. Është kënaqësi domethënë. Edhe kur takohemi, me shumë dëshirë. Ka qenë 90 minutë që ka qenë rivalës, ka dhënë bukuri futbollit se unë mendoj qema që një karrierë pos që rivali fort edhe vlerët e tua zbehen. Shku që kena pas vlera sepse ju kemi raf, keni pas vlera sepse na keni raf, po në fund fare ka bëj investim në vetë jeta, jemi shokë dhe miqë, shku që është gjo, ja. Qim, se kështë të me bisedu që i për të kalumën se në për kafe ne i bëjmë këta biseda. Ma mirë i bëjmë këtu edhe ngellin këtu edhe... Po kujtumë për ne i gjonë me kënaqësi, shumë gjëra dhe kemi arru... Gjithë kam fillu një farmoshe, edhe unë e di që ke fillu shumë herët në përlagje, si gjithë tjertë djetë procesi i një karierë. Me fmit, ti vetëm e tjera në këllujtë? Normalisht në atë kohë, në atë kohë e filloj karierë në i klub dhe përfundoj në atë kohë. Në përgjësi. Për moshën e fmive. Po, në përgjithësi. Me fëmijët ke qenë gjithkohë. Kam filluar që e kush ka qenë trajner? Nuk e kam filluar shumë shpejt. Po mira, unë me 13-14 vjeç e kam filluar. Po kanë qenë trajner shumë këto me emrat e tjerë. Kush ka qenë? Domethënë ka qenë Axhi Arbana në fillim, ka qenë Aurel Vëria, ai që më ka marrë i pari ka qenë Aurel Vëria. Ka qenë një zbulues talentesh, profesor. Ai më ka zbuluar në fillim dhe më ka marrë nga këto kampionatet e lagjeve që krijoheshin nëpër lagje, sepse gjithmonë ka qenë një sistem i tillë që kur ishin pushimet e verës, çdo lagje në Tiranë krijonte kampionatin e vet. Bëshin kampionat, jo nëpër klube. Dhe pasaj këto që ishin trajnerë nëpër klube vinin zgjidhshin ato talentet. Aurel Vëria ka qenë i pari, pastaj ka filluar me Luiz Bytyçi, Bari Ishka, me Trint, pastaj ka vazhduar me Fatmir Frashin, e tjerë pastaj në ekipin e parë. Po këto kanë qenë periudha e formimit ka qenë nëpërmjet duarve të këtyre trajnerëve, domethënë. Edhe unë për fat të dy kam pas trajnera. Edhe në ditës pas më bënë dashur nda nga jeta. Edhe profesor Aureli, po si trajner ishte një i mirë shumë. Kujdestar. Ka qenë njëri të mirë. Vita mas me e, u interesot. A ma e regjimi, s'ma e regjimi. Ka qenë njëri veçantë. Shumë i veçantë. Plus e teknikisht, a i bërë ju ndjes pas, shumë i veçantë. Shumë inteligent si trajner. Ne, ka qenë njerës të apasionuar mas futbolit edhe... Që ma kur ka qenë, se nuk po e zjas, se mo, pa fund, dhe më thonë, mund thush, kur ka qenë moshe që jafru të ekipit i Ramës? 18 vjeç. 18? 18 vjeç. 78-ën kam filluar, ka qenë profesor Fatmir Frashi, kemi qenë kampionatin e trive me Bari Ishkën, pastaj mes kampionatit... Kur që të një kjitë parë? Ka qenë Fatmir Frashi. Profesor Fatmir të mori. Bari Ishka ishte me Trint, ato kishin me njëri tjetërin komunikonin, bles... ka qenë indesh me Partizanin, me Trint. E lutur të fusha Partizanit dhe me ishe një e mbushur plot për plot. Jo në prakë të Partizanit, të kompleksit. Po, të fusha të kompleksit. Të fusha. Që aty luni me trit, në djetë. Që e ndeshë shumë e bukur, luta mirë dhe pasaj më basë ndeshës Fatmir Frashin pëtha që nuk do bësh më servitit e kibit trive, do vishte e kibit parë. Sa thura. Edhe e ishte kënajësit sepse më tha të do fillosh dhe trajtimin në shimor, do apfiloj ataja, di qik mirë se në shpi anim Super përjetim, ha? Hapim keq, pasaj përjetimi malë, sepse do filloja trajtimin, do aja në klub, në gjesë, drekë. Dhe pasaj filloj karriera ime, për shumë, të filloj të ekipi parë, dhe nuk këtheva më të tritë. Ke shku të ekipi parë, ke pasë? Pasaj filloj më fuste nga 10 minutë, nga 15, pasaj... Kur ke shku qa impakti ke pasë? Ke pasë letartë më lejë, emrat më lejë? Ashtu kënë qënë fakt, po... Unë, dëmonë,
ti mban mend në atë kohë që ditën e njëjtë u bësh ndeshje kontrolli. Ndeshje kontrolli. Dhe në herë, domethënë ekipi i parë merrte 2-3 nga 3 sepse plotësonte numrin kur i dëmtojnë një. Dhe unë kisha her pas here kisha shkuar. Po aty kanë qenë emrat e mëdhenj, domethënë kohës që ne ishte prej Klidhales edhe Bent Çela që kanë qenë emrat I kanë kalu brezat e tjera, 2-3 breza. Pastaj ishin lojtarë të tjerë. Ishte edhe Petri Dibra, domethënë, Fori Lambi. Po ne po themi ishte. Po ishin këto emrat, pastaj ishin edhe këto Luan Zengla. Kisha fjalën këto. Ishin gjithë. Patjetër që do gjesh brez tjetër, po ti ke qenë sulmues, ke bërë katër role ke bërë. Në katër pozicione. Po ashtu, kam luajtur. Ke luajtur në dy krah. Mes fush, kam luajtur gjithandaj. Po pra ke luajtur mes fush, ke luajtur mes sulmuesit kryesor. Ke qenë i vështirë për të kapur gjithë, për të kapur një vend. Edhe pra ne po them, kë ke gjithë për para? Unë ka, aty ka, në fillim kur kam... Ti ka që për para, për zem... Në fillim kur kam shkuar të ekipi, dhe më dhënë, ka qenë grupi këtyre, ka qenë Ben Minga, për shumë sa kishtë, e kishtë marë Fatmi, që 17 vjetë. A për që një moshë? Agustinis ka qenë, ka qenë pasaj, ka qenë Brezi, profesor Fatmi Frashi, pati një usmur, pati një parainfarkt, edhe la ekipin dhe mori Versheu. Po, pati i pari fakt në të kohë në stërvitje dhe e mbaj mend që ti, doktor Titi Dibra e mori dhe i bëri ato të parë dhe qënë spital dhe shushu zotit shkoj mirë pasaj më vëmë. Por ekipin e mori Versheu, sepse u trojsh për një 2-3 vjetë nga futboli. Dhe me Versheu filloj një periull tjesë, sepse ardhja e Sheut pasaj e im më... nuk më hoqi më domethënë. Bore revolucione. Bore ndryshimin e brezave. Vej filloi bëri atë bëri ekipin e vet, domethënë për 2-3 vjet filloi duke zëvendësuar lojtarët e vjetër me lojtarët e rinj. Shemo, bashkë kemi luajtur periudhë gjatë. Po. Atë kom pas kundërshtar vitet 80, po. Ja, mas 80-s, kam qenë aty dyshim është po. Vitet 80, brenda atyre. 80-90 pak. Periudha ime ka qenë e shkurtër. Po. Po ke pas karrierë brillante edhe më ashme nga gjithë tifozët. Ndash Tiranës, po edhe kundërshtarë, po ndash edhe kundërshtarët në fushë. Unë të majmend, jo të majmend, po i kemi përjetu që nga dhomët e, që nga koridori kemi dalë bashkë për dalë në fushë, u përshëndetë që mi ishe 3 ditë e bukurë. Ke pas karierë brillante, të fatkesisht e ke ndërprej. Edhe me kombëtarën ke pas në ishe, nuk për shkus këtë me rezultatet e kombëtarës. Në plan individual ke bë gjëra që shumë pikante që sot për shemb po ti bosh sot me këtë lloj PR-i që bëhet golit e bëhet domethënë shkon vlera ashtu. Kë do veçoje? Ke dal kampion disa herë me Tiranën, ka qenë breziart, edhe këtë e dinë gjithë, po më thuaj çik kush periudha jote më e mirë, kulmi i periudhës së atë dhe çfarë do veçoje? Sigo un kam pas periudhë të shkurtër domethënë. Unë në 87-ën, tetor domethënë, tetor 87 jam dëmtuar dhe që atëherë nuk luajtam futboll domethënë. 87-a domethënë un kam qenë kulmi ka qenë ajo periudhë domethënë që di që ke bërë ceremoninë Lenës, kemi qenë bashkë. Kemi qenë bashkë sepse kam bërë ndeshje me Partizanin. Bile se kam një foto që jam mes jush domethënë. Po mes me mes jush jam e kam atë foton. E do më periua ka qenë e shkurtër e karierës time, sepse po marrin vitet për fatkeqësi 81, 80 deri në 87, 7 vjet domethënë. Ka qenë vite të bukura domethënë, sepse gjatë gjithë kësaj periudhe kam luajtur edhe me ekipin kombëtar, kam luajtur me ekipin me Tiranën në Kupën e Evropës, ndeshje të mëdha. Kanë qenë ndeshje të mëdha, ka qenë me ekipin madh të Tiranës, po që u formua mbas vitit 80, sepse mbas vitit 80 gjithë ekipet shqiptare fillon duke marr pjesë nëpër kupa, sepse para viteve 80 nuk ishte mbyllur, pastaj me ardhin me Dibushatit, më e mend Ilir Përnasin që marri karrierë me Fatnisit. Ti di pra që ishte te ekipi jon, nuk ka luajt fare me ekipet kombëtare, një ndeshje, dy ndeshje miqësore. Kurse periudha jon ka qenë periudhë që filloi një fillim i ri për futbollin shqiptar, domethënë pjesëmarrje në Kupën e Evropës, pjesëmarrje me kombëtaren. Ne gjithë domethënë kemi përjetuar shumë bukur dhe ka qenë një hap shumë i madh i futbollit shqiptar në atë kohë, vitet 80. I kemi përjetuar gjithë bashkë ndeshje me Spanjën në Austrinë, kemi qenë bashkë, kemi pas shumë gjëra të bukura, edhe sportive dhe fami dhe gjithë. Patjetër. Çimo si e përjetove darjen nga futbolli me mas dëmtimet? Shikoj, ka qenë vështirë. Ne kemi qenë shokë, gjithë e kanë pavarësisht se vështirë, shumë. Në çfarë frontesh kemi qenë gjithë, nuk është punë ngushëllimi, po gjithë kanë pas keqardhje, mos me patin në kush. Ka qenë e çuditshme se unë, domthonë, gjithë karrierën time ishte dëmtimi i parë. Unë nuk kam mungu në herë për dëmtim.
Domethënë un dëmtimi më i madh mund të qenë një ndrydhje lehtë e kavilës që ka kaluar për të ashtu. Un nuk kam pas tërheqje muskulore. Asgjë. Un kam luajtur 100% ndeshjeve, s'kam pas ndonjë dëmtim. Un dëmtimi i parë që u ndodh dhe ishte këputje ligamentit, domethënë që pastaj fati im i keq ishte që ishte koha atëre që mund të çunë në vend që ishte mbrapa me Romania, me teknologjinë, sepse doktorët ishte të mirë, po operacioni im u bën me çarje, nuk u bën me ortoskopi. Perëndimi kishte filluar në atë kohë me ortoskopi. Dhe po të isha bërë në Austri, në Itali, diku tjetër, domethënë ishte 100% që të vazhdoj karrierën. U bën atje nuk shkoi mirë operacioni. Edhe rikuperimi s'ka qenë specialist. Po problemi ishte te mënyra që u bë operacioni, domethënë ishte një mënyrë e vjetër, domethënë me zëvendësimin e ligamentit me ligament plastik, domethënë dhe ai nuk shkoi mirë dhe u mbyll karrierën. Që sot do ishte po pata nuk ishte vetëm problemi mbylljes karrierës, po un pata problem që me gjurin shkova shumë keq dhe jam si gjysmë invalidi edhe tani domethënë se gjuri është pa ligament, është edhe në jetën normale domethënë nuk vrapoj dot, nuk ashtu vetëm heci domethënë. Më kalon dhe me këto pasojat e tjera, por në atë moment ka qenë shumë e vështirë, se 27 vjeç domethënë thonë që s'ke për të luajtur në futboll domethënë e përjeton keq domethënë. Edhe ishte domethënë i shok domethënë në atë kohë që kur ma tha doktori atje në Rumani se sa i ta tha në fillim. Normalisht sepse unë njerëzit kishin shpresë se do luajë. Jo, normalisht unë 3 muaj kam ndet atje, nuk më shkonte mirë gjuri, u dalloshin që kishte shenja që nuk shkonte mirë. U ktheva një herë këtu dhe nuk e dija ke qendja deri kur shkum në shëmi miqësore në Rumani që unë erdha me Konstancë. Po shikom Konstanca. Ajo ka qenë që un kam marrë, un kam marrë ekipi kombëtar për të çuar prapë në spital. Për të çuar prapë. Edhe pastaj kur shkova atje më thanë që se lutem Konstancën, nuk lutem. Kjo punë ka mbaruar, më thanë pastaj edhe ky është ajo. Gjëra që ndodhin në futboll, domethënë, që mund të ndodhin. Po mua më ndodhi shumë shpejt, domethënë. Atëherë të thosh ti, domethënë ne luanim vetëm Shqipëri, atë kishim kënaqësi, pasionin, sepse gjithë tjetër s'kishim, domethënë. Po u hap shpejt në vitet 90, u hapën rrugët edhe unë mund të luaj edhe një 4-5 vjeçar, domethënë, mund ta provoj edhe ato timen, siç e provon shumë futbollistë, edhe Agustini, Beni, kanë ikën atë moshë, domethënë. U hapin një u ikën atë moshë. Ka fundi qen, po të paktën e provon një herë. E provon një herë atje dhe mund pak më ndryshe. Mund të hapshin hapësirë të atje, jo edhe për treningun edhe për gjëra të tjera, mund të hapshin gjëra të tjera, po nëse edhe tu jemi kënaqur. Je kthy trajneri ligut. Po. Edhe një nga po fliçë ai Mireli na ditë. Mireli ka kishte karrierë fantastike me shumë ekipe. Po. Po ti je nga të parët brezit ton që ke marrë treningun. Unë kam filluar direkt në vitet 90 të trajnoj, të unë kisha qef pasion edhe trajnoj ekipet e moshave, të vogla. Pa shumë kemi filluar. Pastaj Fatmir Frashi ishte trajnjer ekipit parë në 93-shin. Edhe Eskender Rygara me të pas më propozoj që t'isha në stafin e... Ku ka qenë ekipi jo të parë? Në stafin e... Po pra, në 93-shin unë kam qenë me Fatmir Frashin dhe Milan Bacin, si trajnjeri dytë. Për 6 muaj Fatmiri u larguar dhe e ka marrë unë ekipin. Domethënë 94. 94. Unë kam qenë në kampionat 94, kam qenë trajner me ekipin e Tiranës, atë vit mora direkt kampionatin, domethënë. 95 kemi dalë kampion. 94 në fundin 94 kemi fituar kupën e Republikës dhe unë vazhdova pastaj në 94-95, se isha edhe pak nga 93. Katër kampion. Ai ishte kampionati pa 94-95. Me Tiranën një herë. Po kam dalë me Tiranën 95, pastaj në 2000 dhe 2007. Edhe njëherë në 2009-2010 me Dinamo. Ka qenë një karrierë e gjatë, se unë kam qenë trajner te Tirana, kam qenë te Besa Kavajës, kam qenë te Teuta, kam qenë te Flamurtari, kam qenë te Skënderbeu. Kam qenë te Skënderbeu nga një vit e gjysmë. Ne po fiksa vetëm për sukseset, po, kuptimin e trofeve se njerëzit. Trofet janë 4 që marrë, po 4 kampionate. 4 kampionate. Po kënaqësia më e madhe ka qenë që kam marr kampionatin e parë, domethënë, sepse isha i ri, sa kisha filluar. Dhe kam marr direkt, domethënë, kampionatin e parë që kam trajnuar një ekip gjithë kohës, nga fillimi deri në fund. Dolëm kampion dhe ishte kënaqësi shumë e madhe, domethënë, që ta provoja atë lloj. Që më shumë shpejt keq dorë në trajnerin e ligut. E vendosa para 70 vjetësh, e vendosa pas që shumë gjëra.
Okay. Nuk shkonin në Shqipëri, normal. Pashë shumë gjëra nuk shkonin edhe mbështetja nuk qejë duhur për trajnerët. Po kalen shumë brezë duke thënë. Po kalen shumë brezë duke thënë. Mendova që mendova që më shumë përjetoja domethënë kohë stresante dhe thash më mirë. Njeriu ka nevojë ndonjëherë që në jetë të qetë dhe të mendojë edhe për shumë gjëra të tjera. Në futboll nganjëherë. Në futbollin. Shpesh njerëzit i kanë histori të njëjta. Kështu që ku ka më mirë se jeta e qetë. Ba, se pasioni, vazhdimi që mi thonë, pasioni është pasion, ne, po... Ne, se ajo është një pasion që ne po, kemi pasur, pa pasion, po në herë, kur punë shkojmë mirë... Që ma si pa pasion, po, po se pati me qef... Ne zdo gjë kemi mëndu të bëjmë mirë me pasion, për... Që ma si duket kampionati shqiptar, niveli futbolit shqiptar në kohën të atë, nuk janë shumë vite në mes, po... Po, që, përgjithsi futbolit kanë ndryshu, sepse evolon si proces, do më dhe... Në kohën tonë kishe gjëra shumë pozitive, i kishe vazhdueshmëri e stërvitjes, futbolistët ka qenë perfekt në kondicion, në pasionin që kishin për futbolin, në treningun e gjitha, në anën e disiplinës kanë qenë klubet më të kompletuar, në anën e disiplinës, në anën profesionale, edhe lojtarët kanë qenë më virtuos kuptimin e kuptimit të futbollit, e teknikës, e asaj që ata paraqisin fush. Po normalisht pastaj edhe mbas vitit 90 futbolli ka evoluar edhe si çdo ku, si çdo vend. Por avantazhi i futbollit sot më është që shumë futbollistë prekin dhe ballafaqohen në arenën ndërkombëtare. Kanë eksperiencë. Janë për klubet mira. Po fillojnë. E bilas shumë. Ka shumë neshe. Shumë futbolistë edukohen për klubet të mira. Edhe këto edukohen për një arsye. Po flas klubet tash son qesh periudh. Strukturat e klubit janë pavarësisht nuk po e krahasojmë Europën, Europën perëndimore se këto zonat rreth rrotën mbase edhe na shkomenë për ashtu Kroacinë. Po ka informacion shumë tash edhe për trajnerat. Për çdo gjë. Për çdo gjë. Ti modelizosh 200 faqe liber edhe maron të faqa 201 të ngelesh stak, zbon do të asë gjo. Ka evolu futbolin, gjithë ka evolu informacioni. Treningu. Për shdoj gjo është bo, po vartë sa ngullet në kokë, sa jeton matë informacion, se që ose del nga fusha me 9 minuta së tërvite, 120 minuta së tërvite, edhe nuk punon element që ne ti ke bo milion e herë goditje me të majtë djathë e budaliqe, edhe mi aftohet me 9 minut, kur s'kam për të bo progresë. Sepse 11 vjet luajn pjesa tjetër bo pushim, edhe video ti di se i dëshimtar ne unë ti kemi pa veten ton për herë të parë me Austrin me video me ngjyra ose s'kemi pas një video analist ose nuk duhet më ironizu po mboja shaka herën tjetër nuk e pas një trajner portierash për përsëris. Kjo është e dukshme sepse po ta shikosh. Jo dukshme po është drama është shumë futbolli shqiptar domun nuk prodhon lojtarë sepse edhe në ekipin kombëtar ne kemi lojtarë gjithë që janë për klubet të Europës. Me të ballafaqohen, nuk ballafaqohen, kështë në kohën tonë, 10-10, ne u ballafaqonin me ekipet më të mira të Europës, ball për ball, gjithë lojtarë që luajnë në kampionatin shqiptar. Kurse tani gjithë lojtarë që janë edukuar, bile që ke pas, përveç Partizanit që merrte nga rrethet, po, i pjesë dhe me thamë, ose Dinamo që merr pjesë atjetë, ka qenë ato këto në kuptimin gjithë, e prodhimit, Shkodrat vetët, Tiranat vetët. Ishim me ato dy ndeshje në vit që zhvillonin, se ne zbëshim nga Tirana kanë ardhur vazhdimisht lojtarë. Ju s'keni marrë letar. Po, ne zbëshim as deshje miqësore në atë kohë. Ja, me një tjetër as. Vetëm kupa direkt në rezultate. Po, ka qenë shumë dinjitos. Pastaj ka qenë një çike ndjen inferioriteti sepse ne shikonim i herë në vit në televizor zëm Shifon apo Boniek apo çfarë them mundi dhe kur ballafaqoshim me ata na dushin të vishin nga Marsi. Po ku në fush pastaj s'kishte diferenca, kemi pa ekipeve ka lutë flamurtari me Barcelonën, ka lutë me Partizan e Beogradit, si Barabak. Prija me krasoj të të shi. Unë kom lutë me ty, se pa. Nuk është punë, po janë fa. Unë kom lutë me ty, kom pas vërshësi që kam pas mi letarë të ujë. Po mërësisht, aji përfajsot e një shtetë madhe. Ose me, ti ke lutë me mërëj, se po them, kunder të e. E vërtet është. E ke pas vërshësi, ndoshta me një ekip të ujë, e ke pa ato me emër të madhe, ka luajtur në filan klube anekne kur e ke pa thua ky çeka po. E vërtetë? Po Luku e PR-i i tyre, statusi i tyre bote me qenë frejor. Po s'ke pasi nëse vend botës bëj letari kombëtarës tonë, bote fotografi pa fillu nesha me X letar. E do të sepse e vërtetë. E kishte ëndër për ta pa.
Shumë, e ke pa kampionatin shqiptar, e ke ndjek? Ndjek, vazhdimisht, sepse nga që jam edhe në bërë... Analist, pra jam, gjithmonë e kam ndjek, domethënë, e ndjek, e vazhdoj e ndjek, domethënë. Si duke këtë javë që kush është vështirësi, kush mendon që po hasin vështirësi si fillim, edhe kush është ai ekip që të ka bë pak të kalon për shtypet mira? Shiko, mu më pëlqejnë ekipet që kanë filluar tani ta kuptojnë që futbolli do energji, do djemtri, sepse kanë filluar të kuptojnë që edhe të ardhurat nuk mund t'i marrësh nga një duke vazhduar me lojtarë që janë fund karrierës. Për shembull, më ka bërë përshtypje këtë vit Laçi, për shembull. Ka marrë shumë lojtarë të ri, edhe ai mendon për t'i zhvilluar të lojtarë dhe për të fituar nga të lojtarë. Sepse ai nuk mendon më që unë mund dal kampion me këtë ekip, por më pëlqejnë këto ekipe ose Teuta apo që kanë nga 3-4 lojtarë të ri talentuar. Nuk pëlqej Tirana që ka hedhë 2-3 lojtarë që ka pas talentuar. I ka pas të mirë që vjet kanë për shembull Gjumsi apo ça them unë ty apo Nikshi apo i ka çunë për ekipe të tjera domosdoshmë. Edhe ka marrë lojtarë që i janë rikthyer futbollit, kanë shkuar në për ekipe jashtë dhe vin tani nuk kanë gjetë vend andaj vin prapë, siç është Xhallari, siç është Doka, siç është Mici. Mu pëlqejnë rikthimet. Sepse janë lojtarë që kanë shkuar, kanë provuar Europën dhe nuk kanë hecur atje. Domethënë, po nuk hecet dot atje, ke bërë një hap këtu, ku shkon të bësh një hap më lart dhe ti nuk hecen atje. Po ju riktheve këtu. Garash që nëse ata e vlerësojnë, më fal. E vlerësojnë sikur janë fillestar. Sikur janë fillestar, do thotë vin me kokulët për ulur që themi ne. Edhe janë shqip, janë 100% janë gati të ndihmojnë, po fizikisht jo 100% me fotografi dhe me CV-të të kaluara. E ndoshta nuk kam problem tek e kthimi. Jo, mënyra si kthehen. Jo, mënyra si kthehen, mentaliteti i klubit për të zhvilluar lojtar të rinj. Po patjetër. Sepse ne jemi, shikoj, ne jemi ekipe në Shqipëri që duhet mendojmë edhe për paratë. Që kanë ndryshuar në mënyrë drastike. Nëse këtu kam qenë trajneri shpresave, po duhet ta profesoj. Po, ka shumë lojtarë. 2012-13 kam qenë nuk gjej një person që lutën superiore. Për moshën u sinjish. Një person. Të po them. Ishin dy vet apo ishin rezervë që do të mund të thuaj ku i fute. Ja. Tashi u bën vit, u bën 4-5 vjet që u bë trend që po i besoj, në gjë e madhe. E po këto lojtarë duhen aktivizu, duhen sepse ne kemi skuadra, kemi klube që janë vështirësi financiare të gjitha. Domthonë ne po të fillosh të formalizosh këto klubet dalin me probleme dhe nuk e di ku do shkojmë. Prandaj po them që lojtarët e ri duhet përkrahur, duhen zhvilluar. Edhe duhet marrë të ardhurat nga ato lojtarë. Megjithatë është një shumë problem shumë kompleks futbolli dhe ka klube të mëdha që duan të dalin kampion, duhet të jenë pragmatiste, të marrin edhe ato të ardhurat nga UEFA. Por krahas atyre lojtarë të ri duhen 2-3 lojtarë të ri duhet të kesh çdo ekip. Për kombëtarin, je ndjekës i mirë dhe analist i mirë, thash parë. Çfarë mendimi ke për këto kombëtare? Kemi fitu një neshë. Unë gjithmonë fitu, jo lutë, sa. Unë gjithmonë shikoj. Më pyetën miqtë e mi, më thonë se duhet neshja, më pëlqeu 3 pikë edhe golat, i thash. Është vërtet, shikoj. Edhe shumë. Edhe kam thënë edhe këtë, te këto ndeshjet nuk, domethënë te këto 3-4 ndeshjet e para, nuk është se ne kemi paraqitur një futboll, një skuadër që të jetë kompakte, që në gjithë fazat e lojës të ketë vazhdimësi. Ne kemi paraqitur një skuadër tani për tani me shumë dëshirë, domethënë që luajmë me 120%, që kanë pasionin, kanë dëshirën, por nga ana e filozofisë futbollit, mua pëlqen stafi sepse ai ka ndërtuar një skuadër dhe i ka dhënë hapësira të gjithë lojtarëve që me ato që kanë, me aftësitë që kanë, paraqiten edhe bëndrimën xher. Ka një skuadër që ka 4-5 sulmues, shikon lojë dhe duke parë 4-5 sulmues, domethënë mendon që kjo skuadër është e lirë të luajë edhe në sulm, sepse kemi pas dhe trajnerë tjerë, pavarësisht se ne mas 16-ës që ne kemi dalë në Europian, ne kemi bërë hapën mbrapa pastaj. Se kemi marrë një trajner që i cili ishte dy trajner skematik. Dy trajner. I dyti që ne i pari ishte, domethënë ai ishte po. Ai çakordoi komplet. Po, ai çakordoi komplet, pastaj erdhi i dyti që ishte shumë skematik dhe ishte ngel mrapa me futbollin dhe dogji shumë talentet tona, një talent. Po marrim Asanin për shembull. Po Asanin. Aty ka qenë Asani. Ishte broja që nuk ishte gati akoma. Është akoma së shpjeg. Nuk është. Domethënë
Kyta një Aslani. Aslani, nuk diskutoj. Bajramaj. Bajramaj. Erdhë janë, vitës. Janë lojtarë që kanë shumë cilësi. E thamë edhe të... Dhe trajneri, aftësia e trajnerit është ajo që ti marrësh do lojtarin 100% dhe të ndërtosh skemën apo në funksion lojtarëve që ke. Ai për shembull Roshi që ishte në kulmin atëre në kulm u doq vetëm nga skema, sepse nuk ishte që lutej me tre, nuk kishte lojtar në krah dhe prandaj po them që ekipi kombëtar i tanishëm, unë mendoj që është shpejt për të krijuar një ekip që na kënaqën çdo ndeshje, domethënë duhet të jepet kanë garanci më rasti luajnë. Duhet të jepet kohë trajnerit që këtë ekip domethënë mos sa vësh në presionin e rezultatit, se po e vuren po e vuren edhe në influencën e entuziazmit. Po e vuren presionin e rezultatit, për shembull gjithmonë duhet edhe rezultati, po kjo skuadër që është formuar tani, unë mendoj që është me një këmbë në Europian dhe do jetë shumë pozitive që ne të jemi në Europian, sepse i jep mundësi shumë të njëjë që për 2 vjet të ardhme për mbotror që ai të punoj me këta futbollistë dhe të harmonizoj më shumë, sepse po ti shikosh, nuk kemi shumë talentë, nuk kemi lojtarë që luajnë, mund të luajnë botë me çdo skuadër. Çemë Berçova çik s'pe marr me emër, po ata që kanë luajtur më kanë bërë qefin në mënyrë si kanë interpretuar, edhe golat që janë se është domethënë se nuk kanë rasti se mund të bësh një gol, po kanë bërë disa gola dhe gjithë golat kanë qenë aftësi individuale. Kanë cilësi lojtarë? Cilësi lojtarë, në mënyrë godasë në topin. Ti ke mbrojtjen, po e marrim nga mbrojtja. Për shkak po luan ideal 20 vjeç në krahun e majt që luan me personalitet. Shumë talentuar. Luan me shumë personalitet, sikur ka luajtur një sikur ka luajtur me Real Madridit, në kuptimin e personalitetit. Është fituaj ai çon, ai do të fitojë. Po i ka fituar trajneri atë dhe Hasanin janë dy lojtarë që janë po ke Muçin, ke jo, këta dy janë lojtarë. Po flas ke edhe Muçin që është që... besoj me ato, desa luaj mirë në klubin, bëhet lloj performanse se e kam përmendur vend tjetër. Ka kualitet. Ka kualitet patjetër. Patjetër, patjetër. Çemo. Patjetër. Do të vë një pyetje në siklet. Tash në kohën kemi luajt ne mentalitet, jo luajmë Tiranën, a luajmë Partizanin, a do vishë bluzën, më thuaj çik. Tash. Po bëjmë tamam. Do ishe në fundin e karrierës tate, si po, jo fundin e karrierës, kërkoj falje, do kishe fundin e kontratës. Tirana, zdo t'jepte në e ofertë, do t'jepte Partizani një ofertë mirë. Jo, si kam të komplekse, do ishe pranojme. Do pranojme vesh bluzën Partizani? Po, pa tjetër. Si kene arë shumë të Partizani? Si, mu si kam pas të komplekse. Një që, historikisht kene arë të Partizani. Sepse e diti, kush ka lytë Partizani? E bukra është Partizani o vitë. Nuk ka lutë Tirana. Se kështu jeni kanë qenë. Kanë qenë ajo. Kanë ja e di ke qenë. Kanë qenë ajo e këto Tiranës ja. Vetë. Un kam qenë i ke qenë. Edhe me origjinë, flasive, flasive. Po jo sa shponat. Tashmë se origjina se jo. Vjen shumë keq. Miq ton ndjes pas atë marr me radhë. Te një skuadër. Filloi te Benminga, ne bëshim çifyre. Mirë. Beni nuk e be. Po kush kam pasur kompleks. Po kush ishte? Tre veta Tiranës të shetë. Edhe sot e kësaj ditë, të s'pun tushë Tiranët e Tiranësve. Kam qënë një hapur. Shumë mirë, kemi kërë qytetet dhe kanë drejtë, po them, hadhe në formë... Kam qënë një hapur, jo. Në formë pa tjetër. Do mos e Partizanit, e Dinamo, që kur ma dhanë ditë në parë, pra Nova, edhe Partizanit, po të kam pas në ikë shumë, kanë qënë njërë në diskutim në kur kanë equr Durën, kur ka qënë sa ka ardhë president Gazi. Ka qënë një moment aty, do më kanë marrë shpëtimin, duket. Nuk e di kush ta njerë ka i. Në formë... Ka qenë një që u ka diskutuar emri, form, po... Formë batute se njerëzit... Jo, po nuk e kam pasur në fare komplekse, s'kam pasur fare komplekse. Është... Nysh është tifozi lidhet me fanelin, po... Letar është lidhë me karrierën, po më vërësit se... Normal. Dopsi mund këtë... A që më shumë trajnjerë. Trajnjerë, mëse ne... Pasa e thyu këtë akull, e thyu Usul Mema, Ardian Mema, që kanë qenë... Po kanë qenë... Familje këshu... Demba për dem të tironë, se që nuk u më ndetë të kur... Gjarut se emre kanë arë shumë... Që nuk u më ndetë të kur... Jo, po këta që janë emre që... Si më ndoshin... Po e nese... Pa kjo është mesajë i futbolit, e kështë... Mesajë i futbolit është që... 9 minuti që ti profesor një bluz. Erdi Sul Sarova pasaj të Tirana që ishte ishte trajner erdi të Tirana, doli kampion. Edhe që me Partizanin. Kush mendon se është favorit për shembull te superiore? Këtë vit? Po. Ba, ja, ngelin to emra prap. Tirana Partizani e Ignatia them. Dej tash. Këto se këto në këto emra sepse këto do jenë katër mendoj unë. Në katërshe. Okay. Sepse pastaj ato janë nga një ndeshje dhe
I ndeshje për sa i mund ta mund ta pyetë edhe Mirelin. Po. Se më kujtove të shiqë the këto. Kjo formula Mirel është ata që e kanë pranuar din, sa ata klubet e kanë kurrizë. Klubet e kanë pranuar gjithë. Unë e thashë edhe tjetër. Ti bëj gjithë punë, do të më fituaj gjithë ndeshjet, më u shkput prej rivalit dytë, po them, minimumi dytës, e të kthehesh prapë mrapa. Apo thjesht bëhet interes ekonomik. Unë jam tani jam në pozicionin e këtyre shumë sporteve dhe jam këto, jam i lidhur me basketbollin, me volejbollin. Kto kanë një sistem të tillë që luajnë gjithë kampionatin, basketboll dhe volejboll. Dhe katër ekipet e para pastaj kanë play-off, bën kampionatin vetëm. Unë kam qenë i katërti në 2 vjet me volejbollin, kam dalë kampion. Domethënë nuk është sistem për futbollin, nuk mendoj që është për futbollin si sistem. Sidomos një sistem me 4 faza me 10 skuadra, unë kam parë që ka pas shumë rivalitet, sepse duke qenë 10 skuadra, 6 skuadra luajnë për Europë, dalin 4 në Europë, 6 luajnë dhe 4-5 tjera luajnë për dalin nga dyri, domethënë rivaliteti është i fortë. Ti s'ke nevojë fare me bëk të punë, sepse me 4 ndeshje janë të mjaftueshme. Luash Tirana e Partizani ka të ndeshje me çdo ekip janë të mjaftueshëm për dalë kampion. Prandaj mendoj që ky sistem është testuar. Ky është më i miri. Nuk është gjë e keqe që ta provojnë këtë vit, por nuk besoj që do vazhdojnë me vite të tjera. Moroj shkojnë. Nuk besoj. Interes këtyre ata që e kanë pranuar. Derisa shiko, nuk ka gjë të keqe kur e fillon aktivitetin dhe e pranojnë një sistem, pranojnë që në fillim është në rregull. Ta provojnë një herë. Qimo, të kjo podcasti, se jemi nga funi, e kemi i bëjë 3 ditë, e i vejmë pak siklet njerëzit. I bëjmë trenjera, ato që s'kanë qenë trenjera, po ti këmë zgjedhë gurët blu. Po. Këtë gurët. Do bësh, dhe kemi derbin, mas 2-3 ditëve. Jemi prapë kundështarë. Edhe me këtë gurët blu, ti do bësh një meshe më të mirë, që ti menon, po ti shë trenjera sot, nga periudha jote edhe nga periudha këtë dushti nga Tirana jote e famshme edhe nga kjo Tirana që është prapë përsëri rivale do vesh 11 veta në derbi 11 për të ekipin që është? Jo, historia jote, periudha jote do futesh letar përfshi edhe vetë pa tjetër unë po them nga i periudh që ti cilin do e menon ta hudhesh një leqe E ta bashkosh me... Ta bashkosh. Edhe me këtë këtu. Pa tjetër. Edhe me këtë ekip që është. Qimi, është zida jote. Për shembull, të qetësoj qik. Profesor Neptuni që, nuk more asnjë nga ekipi. Nuk more asnjë nga ekipi. Konservator, ta u këto. I thash, mi ma drejta jote. Kisha shpres një 2-3... Si në shoki, unë jam rrit. Me ata, dhe kisha shpres një 2-3 pozicione, a i do të nërote, si që është trashi. Nuk hapi kra. Jo, do për qa flet, dhe pa i sa, kështu një ajo është e bugë. Në dojmë i cikë, për shumë. Pa tjetër. Por tjerë për vendos të që është. Kush është kë? Lika. O, Lika, në regullë është e jodhe? Po vendos qëndër mbrojtësën. Vendos Najdovski. Këtë që është, edhe sepse do japim respekt edhe këtu që janë, edhe Arjan Bima. Okay. Në qëndër mbrojtës. Se le do të është. Në kraun e djathë, po vendosë Milan Baçin. Edhe tani, në kraun e majtë. Kraun e majtë, në të kujtojmë gjithë kohës. Okay. Ta ja po një, pas në takon. S'pon kujtohet. Së jam... Gurti ke blu që mo. E se du me gjithë një që lu me këmë në majtë. Së du me gjithë... Se përse këshu... Periudhë të tuaj ke pas e ke kalu shumë letar. Po, kam pas, më kam pas, po. Kujto kë ke pas më rrisë të majtë në kohën që ke qenë trener, që vërtet e bëti diferenëse. Po të një moj, po. Nuk më takon, mo. Së jam trener tjera, ma tjetë trener tjera. Kanë lutë më shumë, kanë lutë. Shumë kanë lutë në Qa sikli, filloj miku, që mëjni. Në kraun, ma atë që thutit, kush ishte që thutit? Ja, nësë, mësë në takonë mu. Jo, këmendon ti, atë të tëndi nuk e vendos, po... Ancia Golli, ka lytë me ty? Kush? Ancia Golli? Shumë pak, ka lytë pa Ancin, po, Anci. Në flasin. Tani kujtohë se ka lytë shumë pak. Po, thejmë unë... Ka ditë mi disë së tyre dhe atyre, po Anci i takonë. Oke. Pa në imbëndin dojë se Tirana nuk ka pas një... Po ka lutë Bedriu, ka lutë kanë, po Bedriu ka qenë. Po nuk ka qenë, kanë qenë të improvisuar gjithë. Vetëm Ansi është tamam mbrojtës. I ndodh shpesh ekipeve që vërtet. Vetëm Ansi është
lojtar që ka luajtur aty. Ja hyra mik të Tiranës tash. Më thënë çik treshë sulet. Treshë me sfushë. Ka shumë vite, po Mirelin po hier. Mireli është lojtar që duhet aty. E si pas keni folur ju. Jo, Mireli ti mushë lojtar. Jo në par. Me sfushë Mirelin do e vë se s'bën domosdoshmë. Se ka qenë lojtar që ke dyshë dy tjerë. Është sikleti i madh. Prit, prit. Jo, nuk është sikleti i madh fare. Do shikoj edhe në kohën tonë. Që pa tjetër, më ka qenë Mireli ka qenë në kohën tonë. Me sfushore. Bedriu ka qenë i fortë. Okay. Ka qenë shumë i fortë, Bedriu. Edhe Mireli, edhe një përpara mbrojtjes. S'po gjej një kohës tonë që ka luajtur domethënë. Po vej Art Memën. Zgjidhja jote. Art Memën. E futi një memë aty. Po po. Hoqë sulën burrë. Ardi, ardi është këtë ditë. Hoqë sulën burrë. Nuk ka vite vite 70, po vi nga 80 e këtë. Okej, më bëse. E po të vijë në vit do vej Ali Memën. Po loja, loja është kjo. E po po loja është. Po ti ishte do vij Ali Memën. Është shumë larg edhe edhe treshe sulmit. Tani sulm sulm pas. Diet. Ka qenë Petri Dibër e për mua ka qenë lojtari numër 1. Edhe po vej Indrit Fortuzën. Petri Dibër, Indrit Fortuzën. Edhe sa puna ke hap sa të lash në gjam Indrit Fortuzën që ka po shumë gol edhe Petri Dibër. Çfarë Agustin Kola. Në kraun e majt. Çfarë pa? Benim Geli në kraun e djathtë, Indrit Fortuzën me Benin, po po të ishë një meqë vetëm e periudhë state, pa tjede që Beni Dibra dhe tjertë, e kam qarë që do veje, po... Po Petri Dibra... Që ta dinë edhe, edhe këta ndjekësit tonë, është thjesht miks, për të respektu, pa, a fërësisht disa breza. Normal, se jo është. Mirë. Se po të ishim fut një qikë më thellë, pasaj ka shumë lojtarë që... Të shofë të lezërë se ty të ndjekë, kam qef analizë dhe përmërsi se ke kone shkurt, se ke sim podcast. Nuk po, të ka gjatë. Televizorët janë në minutaje, kanë ato rregullt e veta, po falenderoj që erdhe edhe u kënaqë që dëgjova. Falenderoj shumë edhe kënaqësi e madhe, domethënë, bëj çefi që her pas here, domethënë me miqje me shok, domethënë krijoj. Kemi shumë këtë zoti, jemi fat. Ke shumë, domethënë, ke shumë. Nuk do kesh kohë fare për jo, pushime, aq shumë ke. Do bëj miks, do bëj miks. Aq shumë miqke. Tash ishte derbi, edhe kisha qef që ti ishe ti. Të rrojë gjithë mirat në radhë. Falenderoj shumë, Çema. Merci.